Kryetari i Bashkisë së Tiranës ka reaguar pas vrasjes së katër fishtë ndodhur në rrugën e Elbasanit, duke cilësuar që një ditë me bilanc tragjik, Basha është shprehur se në një vend ku mungon barazia e paraligjit, atëherë është rradha e sovranit të reagojë. Shkaqet e përkeqësimit, të thellimit varfëris, pamundësisë ekonomike, të rritjes papunësisë, të fakir fukarajt që goditet, ndërkohë që për të njëjtat vepra penale, milionerët vazhdojnë të shkelin ligjin, e të gëzojnë për krahin e antiligjit, shpeshherë me petkun qeveritar. Një shoqëri e drejtë, ku ligji është i barabartë për të gjithë dhe të gjithë jemi barabartë para ligjit, vjen mbi të gjitha si vullnet. Si vullnet i vendimmarrësve, dhe kur ky vullnet mungon, është koha e sovranit, është koha e qytetarëve, është koha e popullit ta kërkojnë dhe ta marrin me çdo mjet. Këtë deklaratë Luizim Basha e ka bërë nga selia e komunitetit Bektashian, ku uroi besimtarët në ditën e festës së Ashures.